Replika të mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim vijojnë ende. Kryeministri Edi Rama ka cilësuar si të pazakont përfshirjen e presidentit në fushat, ndërsa kryetari LSI Petrit Vasili ka thënë se thirrja e kryeministrit ndaj policisë për të mbledhur vota nuk ka ndodhur as në komunizëm. Reforma në drejtësi ishte pika që solli përplasjen me aleatin Ilir Meta. Me këtë fjalë, Edi Rama tregoi për herë të parë pse u vështirësuan marrëdhëniet e tij me Metën në gjysmën e dytë të mandatit të qeverisjes. Ndërkohë që rreshtoi hapur ish aleatin mes atyre që nuk e donin reformën në drejtësi. Për herë të parë Edi Rama pranoi se koalicioni me LSI filloi të krisej për shkak të reformës në drejtësi. Sistemi ynë politik është ngritur me vite të tëra mbi një marrëveshje të heshtur po që ka dalë haptas. Prej vitesh mes politikanëve që zgjedhin gjykatësit dhe gjykatësit që mbyllin çështjet e politikanëve. Dhe prandaj politikanët nuk kanë qenë kurrë të gatshëm të hyjnë në reformën e drejtësisë, sepse është si të hyjnë dhe të sharrojnë degën ku rrin. Ne i hyjmë dhe e bëmë. Dhe aty filloi krizja e koalicionit. Bëja një pyetje vetes të gjithë, çka ka ndodhur që se më kujtojnë Zhvejkun që thoshte miru çmendën, po pse u çmendën të gjithë në të gjithën kohë? Çka ka ndodhur? Ka ndodhur që kemi vënë gishtin në një plagë të thellë pa shërimin e cilës nuk e ndërtojmë dot shtëpinë e shtetit mbi themelet që kemi hedhur. Dhe këtë plagë të thellë e kanë krijuar partitë, sistemi partive. Nuk është çështja e një individi apo i tjetri i tjetrit, s'është punë emra, është sistem. Duke kërkuar votën në 25 qershor, Rama u shpreh para të rinjve se jo të gjitha partit janë njësoj, duke ironizuar edhe ish aleatin e tij Meta. Japim patenta për vota, pa provë, është krim. Nuk është krim elektoral, është krim i maf, përveç elektoral. I kemi provu këtë skemën, jepja këti, jepja ati, merdi këtë, kaq vota fisi këtu, dilan dej, na kopjen, futu këtej, forcë e parë, forcë e pa parë, i kemi provu këto. Na duhet një votë për të thënë çdo njeri, shiko, unë jam i revoltuar, sepse mua nuk ma kanë legalizuar shpinë, ma ka dhëna Luiz nispa e biblioteka. Na votën tani, kjo është letra që ta autorizoj që revoltën time ta përfaqësosh.